Ardeta. Wow. Përshëndetje. Mirë se gjeta. Jo, s'ka nevojë, mirë se gjeta. E para punës se regjia më dha porosi të trëmb, duke pas parasysh që ti ke një fik në dorë. Pra nuk e di çfarë porosi ishte kjo nga regjia që shko trëmb Ardetën teksa Ardeta ka një fik në dorë. Unë kam bler ullin gabim. E di, e shoh. Pra Ardeta ka nisur mëngjes për të qëruar një kuti me ullin e cila duhet ishin pa fara. Dhe Ardeta i ka marrë me fara. Edhe pse kutia thot interi. Unë thjesht i mora dhe ato që blejun zakonisht për shtëpi janë gjithmonë pa fara. Nuk e di pse duhet ishte sot që këto ishin me fara. Atëherë unë po kthehemi pas 2 orësh, se jo po gjë po ke marr pak, duhet ishte edhe një kuti tjetër. Po jo, po tani për 2 veta janë okay të shtirë. S'është 2 veta, është gjithë stafi aty që po pret haj. Ka prioritete kështu. Mirë se gjeta Ardet, faleminderit shumë për ftesën. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. S'ka gjë, hiq aty. Sorry që nuk të prita ashtu siç duhet, të dera. Është kënaqësi që jam këtu. Sepse duhet isha aty. Po s'ka gjë. Do t'ikim atje? S'po marrësh. Çfarë do jemi këtu, do gatuajmë. Duhet të prisja të dera. Okay, s'ka problem, s'ka problem. Fajin ullime. E humba. Okej. Të shansin. Po ku je më gen? Ja këtu, faleminderit shumë. Po më në fund, më në fund. Se o je ti food lovers o kush është? Po, jam food lovers, më pëlqen dhe të gatuaj. Të them të drejtën kam filluar të përtoj shumë të gatuaj. Nuk kam nerva më. Më thash se ndodhte vetëm mua kjo. Jo, po i ndodh të tërve atyre. Që nga probleme. Të tërve atyre që kanë qenë të gatuajnë, përtojnë të gatuaj. Sepse tash më përpara trekat e darkat ishin shumë të thjeshta Ardet. Pra njerëzit bënin një palë makarona, hanin. Sot kanë filluar, jo jam intolerant ndaj glutenit, jo por gruri i pazirës më bën mirë, jo laktoza, jo mendra më bën reaksion, jo po jam allergjike, nuk e di nga dolën gjithë alergji. Ishim kaq rehat dikur kur s'kishim nga këto influencerat të cilët bënin video dhe sqaronin që bën dëm çdo gjë. Maksimum me makarona me vaj. Ka filluar dal një bën dëm piperi. Mos mbani hudhër afër. Ku diun, domatja kujdes. Pra ishim kaq kollaj gjërat, ishin kaq kollaj gjërat në atë kohë sa kishin lezet e drekat dhe darjet dhe të shijonte shumë edhe gatimi, kurse tash janë bërë shumë të tërë. Se s'kish alternativa, doja bës doja do ta haje. Pra, ti si çdo gruan këtë botë dukur fshirë dhe gruan time kështu i more kungujt, ë? Po si duhet i merja? Jeshil. Po sa jeshil, çfarë është kjo? Jeshil, sepse ky kungulli ka një problem për ty dhe për gjitha gratë kësaj bote. Ky kungulli, përveç faktit që është një kungull, kur gatuhet lëshon ujë. E kupton? Gjë që unë kam të merr në kuzhinë. Jeshil, pra duhet të jetë të ngjyrë. Një sekond se më duket se të vajti huq, se unë mora 2 palë kunguj. Bravo. Nga sill kungujt pala e dytë. Edhe i mora vërtet 2 palë. Sill pala e dytë, numri 43. E di pse? Ja, ma që i ka marrë gjeta si. Jo, një sekond. Se një version e gjeta diku te fshatarët, që më duken më të freskët, dhe si thua? Po më jeshil se ka që unë s'kam parë. Jo, është një variant më jeshil se ka. Ti do të jeshilin e erë. Jeshili, sepse ai nuk lëshon ujë kur gatuhet. Duhet ma kishe cilësuar. Ose duhet i sili vetë kuptoj pse ju gjithmonë zgjidhni këtë lloj kungulli. Gabim në zgjedhjen lejse bëj shaka. Unë në fakt këto gjeta, po. Më lejo t'i ndroj. Më lejo t'i laj. Patjetër. Ja, do lash këto që kam zgjedhur unë. Okej. Do laj gjithmonë kungujt e vetëm, si ka mundësi. Do lash këto që kam zgjedhur unë. E po që do bëj keq problem. Adeta, po shoh që ke ecur përpara, pra je ke çereku kutis me qërimin e ullive. Bravo. Unë nxitova aq shumë se e kisha llogaritur që unë t'i kisha mbaruar para se ti të vije. Qërimin që mos ta merrja vesh. Jo, mos ta kuptoje. Mos ta kuptoje, pra ti mendon që unë nuk do ta kuptoj që ti e ke prerë ullirin në një formë shumë çuditshme. Jo, thash do t'i bëja gati, ja dhe t'i kam bërë gati të gjitha. Kjo ishte qëllimi. Po bëj si shef kuzhinë shumë nervoz dhe shumë nevrik. Ky ishte qëllimi im. Është gjithçka në rregull. Ke kënaqësinë të veshësh këtë përparse? Patjetër. Përpara. Edhe unë kam kënaqësi. Unë kam kënaqësi që ti do gatuash për mua sot. Patjetër. Edhe unë kam shumë kënaqësi që gatuaj për ju, për grupimin e madh Food Lovers. Sot unë kam zgjedhur një recetë shumë të thjeshtë. Është një recetë e cila e dua shumë sepse është e thjeshtë. Pra nuk është vajza ime përdor këtë, nuk është fancy food. Okej. Pra është e thjeshtë, është me ngjyra
Dhe është një recetë e cila mund të bëhet shumë kollaj dhe mund të mbahet për ca ditë në frigorifer. Sidomos për ju mamat që jeni shumë të shqetësuar kur ikni me shërbime jashtë qytetit, keni merak çfarë do hanë fëmijët. Për shembull, kjo është një recetë të cilën mund ta lësh edhe pak ditë në frigorifer. Mund të përdorësh çdo gjë ka variante të shumë llojshme të bërit. Kjo është që ti mua më gjetet totalisht të papërgatitur. Unë s'kam hapur akoma vera. Okej, po vi ditë tjetër. S'ka problem. Këtu kemi hapse vera aty? Këtu. Po. Nuk e ke hapse. E pas kam këtu. Okej. Tani, ti do vazhdosh me ullinjt, me thikën tënde prej porcelani, xhami vulkanik që nuk e di se ku e ke gjetur. Sa të fillojnë të bëj përgatitjet, madje mu më duhet njëra nga ato trasat e kam. Jo, e kam. Vetëm më thuaj çfarë të duhet. Dhe sa unë të hap verën, se s'kam filluar ndonjëherë të gatuaj pa bërë gëzuar më pa. Ç'është kjo? Ja sa të vë ujin e hap shishën. Mund ta përdor këtë ujin këtu, a? Po. Okej. E kemi me filtr dhe kemi në rregull. Për qenë se pastat janë të ftohta, mbahet në frigorifer tu atje dhe konsumohet kur të duash, ëh? Kjo sopa jote me korrent ku ndizet? Kë do ti nga këto tani, do këtë këtu. Me të këtu. Ku kam vënë tenxherën? Kjo këtu. Okej. Ti do edhe krip. Patjetër. Okej, më të marr pak shishët. O, ç'a shishët? Më marr gotat. Ne kemi herë për të gatuar, jo për të pirë, po nëse do ulemi dhe pim. Shaka. Neve nuk gatuajmë dot pa pirë. Kemi problem shumë të madh. Nuk ma sjell kripën, e gjeta, kripa. Kripa, kjo është kripa. Po. Kemi edhe këto me që do shumë hidhi nga jo. Me lugë kripën apo me dorë? Me dorë më ç'keti, me dorë. E hedh me dorë, ti si e hedh me dorë apo me lugë? Me lugë. E hedh me lugë. Po. Pa besueshme, kripa me lugë. Pra kjo Ardeta po thua që është ndezur. Mirë se gjeta. Më falë se u përfshiva direkt nga tim, nisi u gjeta gjithë stafi. Duke që e keme me zell shumë të madh. Mund të i flasim murit 4 stafi, përshëndetje. Faleminderit shumë. Nisi u gjeta. Po mirë se erdhe. Atëherë. Unë tani filloj zyrtarisht, kështu fillova, u futa në proces. Tani unë jam ndihmësja jote sot. Ullinjt. Ndihmësja ime do bëj ullinjt, të cilët mund ta sabotojnë gatimin. Të mbaroj ullinjt. Të makaronë të lëri bukur. Atëherë unë do filloj me kunguit. Sa përshtaten. Sa të gjejmë këto. Mirë është? Mirë. Për çka ka variante? Okej. Kemi variant tjetër kështu. Kështu, prit. Cili variant të bën? Kjo. Atëherë, faza e parë është marrim kungujt, të cilët i ka zgjedhur Ardeta me guston e saj. Të tjerë nuk ishte që ta dish, domethënë. Duhet ishte pak më parë. Okej. Dhe mundohemi t'i bëjmë në kubik të vegjël. Kur e ke mësuar këtë recetën ti Genti? Këtë recetën unë përgjithsisht shoh shumë në internet receta. Unë jam shumë i dashur. Apo edhe i bën? Edhe i bëj. Ta them të drejtën, nuk dua të ngjaj ai tipi që çdo ditë shkoj në shtëpi vë përpara se të gatuaj, se do ishte një gënjeshtër shumë e madhe. Përgjithsisht gatuaj fundjavave. Kur kam pak më shumë kohë, para ditët fundjavat, sidomos ato kur kam mundësi të jem me familjen, pra nuk jam me ndonjë xhirim, nuk jam me ndonjë shfaqje. Fëmijët e mia dashurojnë gatimin tim. E një nga këto është vajza ime, e cila me zor pret që ti të gatuash. Ti thot babi më pëlqen shumë kur gatuan. Edhe bashortja ime gatuan shumë mirë, Aida është një kuzhinjere shumë e mirë. Po jo si ty. Po të them, jo, mund të them që është edhe më e mirë se unë. Është edhe më e mirë se unë sepse ti ato recetat e tua. Shiko, tani një zonjë shtëpie, një grua shtëpie e cila gatuan çdo ditë, definitivisht është kuzhinjere më e mirë se unë. Se mua teket një herë në muaj të bëj një gatim, të bëj një makaron të mirë, apo të bëj një risotto, apo të bëj një peshk të mirë, apo këto janë kështu trille gastronomike. Çështja është respekt duhet mirënjohje për njerëzit të cilët marrin përsipër të gatuajnë çdo ditë. Pra kjo është e rëndësishme. Ajo është peshë e madhe. Dora e saj është përmirësuar shumë me kalimin e viteve, sepse ne kemi çerek shekulli bashkë tashmë. Unë e kam parë të rritet edhe të përmirësohet edhe të ndryshojë edhe të fatikisht të dy vim nga familje me mama mjeshtre nga tim, duke përfshirë dhe maman e saj edhe maman time. Mamaja e
palës është gjirokastrite. Është gjirokastrite dhe ajo sigurisht ka sjell tendencën e saj. Mama ime është veriore. Ka dhe ajo. Kemi bërë një mix. Kemi bërë një mix. Unë e dashuroj gatimin e të dyjave, them drejtën. Kështu që nuk mundomi të jemi të thjesht në kuzhinë, pra pa komplikacione, pa bla bla bla. Më shumë tradicionale Kendi apo? Tradicionale, unë nuk kam problem. Unë fatikisht jam një fan. Po gjetëm ndonjë bërtham këtu? Sa problem, na parë lemro. Vetëm pyesni vajzat e regjistë, pyesin a kanë një dentist hapur në këtë orë, nëse thyen. Ne kemi një këtu ngjitur në fakt. Punoj deri vonë. Okej. Më tepër, jo, në dentist për këto dhimbjet e momentit, për një qetësuese, vëmën e bëjmë dhe nesër. Kështu që unë jam në fazën e bërjes kungujve me copat vogla. Ka që të vogla duan kunguj? Po, sepse do t'i kavartisim. Ka uardisim. Nuk e di se është në Barova. Jo, tani mund të fillosh me kutinë e dytë. Kjo ishte kaditje durime, në fakt. Mund të fillosh me kutinë e dytë. Ke një kuti dytë? Jo. Ne nga Gjirokastra nuk kemi një kuti rezervë. Unë nuk jam nga ato mjeshtrat e prerjes në të cilëve ju bëhet thika e padukshme nga prerja. Nuk kam arritur akoma në atë fazë për sosmërie, por mirë, a? Mirë. Jo, shumë mirë, shumë Që mirë. i kam qënë. Tani më duhet një tigan. I thellë, është okej ky? Jo. Ky më ti? Ai ndoshta Merreve. Ndoshta ky. Është shumë i madh ky, jo, është shumë i madh. Kemi një më të vogël. Mund ta vë këtu? Mund ta ndes këtë? Po. Okej. Ky do të gjejmë. E cila ndizet? Kjo këto bukur. Kështu ardeta, në këtë pikë jemi. Kohë po kemi për herë më pak. Në fakt, se jam asistentja e jote sot. Ndimsja. Kohë po kemi për herë më pak për të gatuar. Fëmijët po rritën dhe po pranojnë për herë më pak që të rrinë tavolinë me ne. Pra drekat, të them të drejtën, Danieli ka vajt po shon 18 vjeç dhe Arja 10. Sidomos to 18 vjeçarët shumë të vështirë të ulet, hanë një drek me familjen, të jemi bashkë, flasim. Edhe unë në këtë fazë jam. Pra jemi në fazën ku ne duhet bëjmë propagandë, bindje një orë para për të vajtur për të ngrënë një drek, e cila zgjat vetëm një orë ose një orë e gjys. Po jo po kam për të dalë me shokut, jo po kam takime, jo po dua të shkoj atje, jo po do të shkoj këtu. Dhe në këtë aspekt fillon dhe gatimi në shtëpi bëhet, të them të drejtën, më shumë kohë marrin këto gatimet e mëngjesit, gatimet për të bërë gati për në shkollë, për këto se sa gatimet mirëfillta. Kanë filluar nuk i pëlqejnë më. Nuk e di çfarë rrit ky brez i cili nuk pëlqen më asnjë lloj gatimi në shtëpi, pra i duan gjitha fast foodet përgatitura me me delivery në shtëpi. Shiko, kur janë të uritur dhe u vjen pjata në makarona por e zoto definitivisht e konsumojnë, nuk e refuzojnë. Por në këtë aspekt nuk është se është brezi që thot babi çodhe na gatuaj diçka. Pra, sa më pëlqeu kjo që gatuaj ose në këtë aspekt ndjej keqardhje sepse arritëm në pikën që familjet, shiko, gatimi është një mënyrë për të ulur bashkë. Dhe familjet shqiptare nuk po e bëjnë më. Pra nuk po ulen më për të po humbet kjo tranzit shumë e mirë. Kjo është e vërtetë edhe shumë e dhimbshme në fakt. Tani unë kungujt i kam hedhur në tigan me pak vaj ulliri. Do t'i pak krip apo jo? Ja, edhe pak, sa të fillojnë të marrin nuk e di, grof është, ngrohet? Po. Po. Kështu. Kështu është ta. Si është procesi tani? Tani e kavërtisim pak kungullin, do t'i shtojmë bizelet, do t'i lëmë, duke qenë se kjo është makarone ftohtë, përgjithsisht është gatim veror. Pra kjo nuk do thotë që mund mos bëhet edhe dimrit. Pa sigurisht. Siç e thash, ruhet shumë mirë në frigorifer, mund të merret për piknik, mund të merret për këto studentët të cilët shkojnë për udhëtime, marrin me vetësh. Ato kutitë e ushqimit, për ato prindërit që largohen nga shtëpia dhe kanë merak çfarë do lënë fëmijët për të ngrënë. Jeton edhe pak ditë në frigorifer. Kjo është arsyeja pse unë kam shumë qejf dhe duke i hedhur pak borzilok thjesht bëhet e jashtëzakonshme. Ti kur e ke jetuar këtë kohën që kemi marr bukë me veten në punë? Unë bukë me veten në punë marr dhe tani. Vërtet? Po. Seriozisht? Po marr më se shiko,
nuk ka gjë në botë që të krahasohet me gatimin e shtëpisë. Jo, jam shumë dakord, po them ne Gatimi i shtëpisë në këtë kohën që përtojmë më shumë. Tani ty si ta ha mendja se shpeshherë edhe në fëmijëve të mi, ti mendon që kualiteti i një vaj ulliri e një lokali pune apo një lokali afër punës mund të krahasohet me vajin ulliri që ti merr në shtëpi. Ja. Apo mozzarella apo nuk e di borziloku apo. Pra në këtë aspekt njerëzit duhet bëhen të zgjuar dhe të kuptojnë që gatimi që ti merr me vete nga shtëpia është shumë më i mirë se sa gatimi që ti mund gjesh kudo. Kudo. Ne tani kemi ardhur në këtë pikën që fëmijët s'ta pranojnë më ushqimin me vete. Paktën mua jo. Po, por paktën unë me bashkëshorten time, me Arjen, Danieli më ndryshe, se Danieli duke qenë i pari ishte pak më i vllastuar. Me Arjen përdorin tjetër fantazi, vendosim arra më shumë, bajame, Atë që ka praktike. ndonjë frut, në një kastraves të qëruar, pra gjëra të cilat i ka praktike, sepse them të drejtën vajza ankohet gjithmonë që pushimi i madh nuk është më pushimi i madh. Pra pushimi i madh në shkolla shqiptare zjas ka vetëm fare pak minuta. Që ato s'kan fare kohë të... Dhe ato nuk kanë fare kohë që të konsumojnë ushqim. Kështu që në këtë aspekt duhet jemi edhe ne praktik. Do shta edhe ne prindri duhet fillojmë përshtatemi pak. Pra duhet fillojmë përshtatemi pak e të fillojmë kuptojmë që gjërat nuk janë më si më përpara. Kjo përparësia të rrinë shumë bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit Të shumë. rrinë yll. Faleminderit shumë. Sot ishte një ditë që mund të rria në shtëpi duke pa një serial, po ja jam këtu duke gatuar për artesën. Është më interesante kjo. Është më interesante, është më e bukur. Do më mësosh mua një recet. Do ha unë një herë nga dora jote, një herë në jetë kam derin të ha nga dora jote. Po. Një herë. Kjo është hera e parë, pastaj nuk e di unë se nëse do gatuash më herë. Pastaj Arteta, nëse do prap 4.000 euro në muaj e kam rrogën. Vetëm më jep oraret. Do gatuaj me shumë kënaqësi për ty. Pastaj do kisha një radhë këtu të futbollit që s'do. Do gatuaj me shumë kënaqësi për ty. Pra, përgjithsisht kungulli nuk është se e ka vërtisim shumë, pra, sepse fillon dhe humbet shijen, fillon dhe... Dhe të ruajt që ka jo kërcja, krokanteca, e perimeve. Gjovineca. Po bëjmë pjatë italiane pra, po bëjmë Unë e dashuroj kuzhinën italiane. Thjesht e dashuroj. Italia është një vend. E di pse e dashuroj, sepse Italia është shumë e habitshme. Italia, vllai im është rritur në Itali, ka ikur 17-18 vjeç dhe sot është 47 vjeç. Ti je jetuar në Itali? Asnjëherë. Unë kam pasur gjysmën e familjes, kam pasur vllain, motrën, po ashtu xhaxhallarët dhe Italia ka qenë gati një dhe i dytë për mua sepse ka qenë gjysma ime e familjes andaj. Po Italia ka një veçanti shumë të madhe sepse mjafton të spostohesh 30 kilometra në çdo drejtim. Dhe ndryshon gastronomia, shijet, llojet e zarzavateve, llojet e perimeve. Për shkak se vllai im gatuan, aktualisht ai jeton në Suedi dhe është buzhinier në një restorant italian. Ai shpeshherë më fliste për këtë varietetin e jashtëzakonshëm që kanë perimet dhe zarzavatet në Itali. Për shembull edhe kur shkon nëpër tregjet e Italisë ti sheh zarzavate perime që nuk i shohim në Shqipëri. Unë ta kur shkoj vizitoj këto vendet fqinje, po sidomos Italinë, gjithmonë bëj xhiro dhe merkata e perimeve, sepse kanë produkte fantastike dhe i vendosin në një farë mënyrë me kolore pafundme sa më duket sikur është atraksion turistik edhe ajo. Jo se Shqipëria nuk ka, pa diskutim që ka, por është krip edhe ajo. Po, këtë mund përdorim sepse e ke më të mirë. Shqipëria ka marrë shumë dhe mund të them me plot gojën, domethënë që Tirana është bërë një qendër gastronomie e jashtëzakonshme, pra në kryeqytetet e tjera të Europës, të Ballkanit, më fal. I frekuenton shumë restorantet fundjavave. Janë me numra, gjithmonë shumë për të thënë për këtë pjesë. Të them të drejtën, janë me numra restorantet të cilët unë kam vendosur t'ju rri besnik. Jam i lodhur faktikisht me këtë tendencën që çdo restorant jashtë Tiranës ta kthejë në një formë agroturizmi në gatim. Pra vazhdon ajo flia, ai byreku, ai apraku dhe kanë ngelur pak në vend numëro. Ky është momenti që shtojmë bizelet. Kanë ngelur në vend numëro, do më pëlqente që
vërtet një restorant agroturizëm edhe me baza fshati dhe shumë, por kjo nuk do të thotë që ti mos të eksperimentosh. Pra kjo nuk do të thotë që ti mos të provosh shije të reja, mos të gjesh forma të reja. Mos bësh atë gjën tënde. Dhe shpeshherë me miqtë e mi kur diskutoj, them me veten time, thell ty të duhen 4 restorante të mira në gjithë Shqipërinë që ti t'i kesh tuat. Pra të duhet një në veri, të duhet një në Shqipërinë e mesme, një në Bregdet dhe një në jug. Ne ke marrë punë. Dhe ke mbaru punë. Po të jenë të mira. Pa diskutim, dëshira është për të eksploruar. Por shumica kanë filluar janë bërë pak dembel. Okej. Kjo është momenti që ne hedhim makaronat. Po që e kanë të vërteta, thasha theme, që këtu vinë njerëzit për të gatuar. Se qa me i ke gjithë zgjidhje. Pra 8 puntata, kjo është e 8, ha? Shumë, kanë gatuar për ty. Bukur. 365 ditë ka viti. Kam patur të gjithë mjeshtra, kam gatuar edhe unë. Buk me gjallë me sheqer e ka bërë. Shumë jallë. Këto janë zgjidhjet e jetës. I bëra gjitha, se kemi dhe vajzat e stafit, të cilat nuk më duket se kanë ardhur të ngrëna. Jo, nuk duket ta. Bjenti, po atë prosciutto kur do hedhim ne? Ja, duro, prosciutta nuk hidhet tani. Kur hidhe? Apo nuk kalohet fare Nuk kalohet fare në tigan. Tani. Ndonjë nga këto... Unë gjithmonë makaronët i bëj pak të forta, pra nuk kam qef t'i zijej. Sidomos për sallatë. Jo vetëm për sallatë, por përgjithsisht nuk kam qef t'i zijej. Gjithmonë i zijej 1 minutë sepse mënyra ime të bërit makaronat është që unë i marr 75% të zjera dhe pastaj i përpunoj goxha në tigan. Sepse procesi i zjerjes nuk ndalon. Pra mos kujtoni që ju duke i hequr nga uji, ndalon procesi i zjerjes. Dhe shpesh herë makaronat dalin të zjera më tepër se ç'duhet. Ju kalon koha. Genti, po le të kthehemi çik te fëmijëria jote, se ma more me shumë me gjyme, pas kemi shumë pasion të punën e gatimit, nuk e di. Jo, do ham sonde se vajti. Të kthehemi një çik te tani unë dua pak piper. Te lezha. Këtu ke një 2-3 lloj. Mix, jeshil, i kuq. Ashtu ka pak. Lezha. Lezha ka qenë... Kush është receta tipike e lezhës? Shiko, lezha, tani që t'jemi të sinqert, Shqipëria i ka shumë të rralla receta tipike. Që t'jemi të sinqert. Po, zona e ka gjithmonë një vetëm. Shqipëria është një nxënëse shumë e mirë, ka mësuar shumë mirë, fati jonë i madh është që emigrantët tanë të cilët ikën që nga viti 90 në Itali, në Francë, kishin mundësi që të mësonin dhe të mësonin mirë, dhe sot lezha, unë e them, lezha mund të quhet mbretëresha e gastronomisë shqiptare. Pra lezha ka arrit në pikën që ka restorante shumë të mira. Pra edhe restorante popullore, por edhe restorante premium. Përgjithsisht forca ka qenë tek peshku, duke qenë se ka pas peshk me shumicë. Ka qenë tek ngjalat, ka qenë ke tava e krapit, ka qenë te levreku, ke qefulli. Pra kishte peshk me bollëk. Kurse sot lezha ka kaluar në nivel, jo vetëm lezha, po dhe Tirana, Durrësi, Vlora. Dhe ma besuar deta unë bredh shumë në Ballkan. Në Ballkan ngordh për të ngrënë. Është kjo shpreha është në Shkup ngordh për të ngrënë, në Prishtinë ngordh për të ngrënë. Në Maltëzi është një tmerr. Kroacia është një tmerr. Kroacia ka ngelur aty në moment që ti shkel në territorin shqiptar, duke filluar nga Vlermoshin, Konispol, sidomos zona Bregdeti dhe restorantet e mira ti i gjen me kualitet të jashtëzakonshëm. Dhe kjo gjë të them të drejtën më lumturon. Tani këto do t'i heqim nga zjarri dhe do t'i lëm të pushojnë. Që unë mund t'i vë? Po, mund t'i vësh edhe... Me një dras, diku. Po, mund t'i vësh edhe këtu. I lëm pushojnë. Okej. Bëm për këtej. Kësuar, kemi se u lodhe. Zuar Marteta, janë ca punë duhen bërë, qatë.
Duhen bërë. Ti qake pjesën e gatimit. Po e bëk edhe me ritëm unë stëmë, po s'po të ndjek dot. Jo, nëse do gatuajmë, do gatuajmë. Pra, po më jep të bëjnë doj punë. Atje. Apo të trazoj këto makarona. Mundohet ma presësh me fjet holla. Ardeta? Sa të holla? Kubik të? Me 4 ore, nuk e di. Domethënë mos jetë shumë e madhe. Unë ndërkohë po vazhdoj, domatet janë klare, besoj po. Po. Okej, unë po vazhdoj me domatet. Atëherë, të lutemi hiq pak makaronat. Nuk ke nevojë të provosh, ëh? 30 sekonda. Ti lëve 30. Ndërkohë që unë pres prosciutton. Il prosciutto. Kështu është historia. Kishte krip. Pastaj unë jam rritur me familje të madhe, 3 xhaxhallar, 3 halla, 3 daja. Një bora, po jo besoj. Si shpitë të dikushme, po? Jo, deri një farë pike, xhaxhallarët po, baba im veç me shtëpi, por bëheshim shumë për dreka, për darka, bëheshim shumë për këto festat dhe darkat tona ishin të rëmujshme, ishin të zhurshme, ishin me humor, ishin me bisedat gjata deri vonë, madje unë kur isha fëmijë më kujtohet tani dhe më vjen për qeshur, unë ç'nuk bëja me vllajin tim që të sajonim që të flinim ke gjyshrit. Kishte qefi më i madh atëherë. Që darkat vazhdonin deri vonë e bënim sikur na kishte zënë gjumi. Dhe prindrit detyroheshin që të na linin të flinim aty. Mjeshtri i kësaj gjë ishte vllai im Erioni, i cili ishte një njeri fantastik për tu maskuar sikur ishte zënë gjumi. Dhe sa po iknin prindit e mi, sigurisht e ngriheshim, luanin prapë dhe një njohë. Po janë zvogluar familjet atlet. Atëherë, deri tani ne kemi coptuar domatet qershi, kemi bërë gati makaronat, të cilat janë zier jo në maksimum. Janë zier jo në maksimum. Duhet kullojnë dhe pak më duket. I lëmë edhe pak, vetëm mi largo pak nga zjarri. Domatet qershi kemi, misin e kemi, bëjmë edhe prerjen e mozzarellës. Edhe prosciuttos që ka ngelur. Kështu që mëzish po pres t'i hedh borzilokun. Adeta ti nuk e ke idenë se sa borzilok kam të mbjell unë në përvasën. Të dihet kisha thënë sa borzilok, se me zore gjeta. Unë jam një manjak i borzilokut. Madje kam kaq shumë sa mamaja ime një ditë mori dhe merrte gjethe, i bënte në blender dhe i kam futur në ngrirje. I ke bërë I kam vendosur në ngrirje, i kam bërë pesto dhe i kam vendosur në ngrirje, i kam gati për dimrin. Se nuk është kollaj të gjesh. Pas ke marrë masa, pas ke bërë zahiret domethënë. Sa dua. E vetmja gjë që kam Është e bukur shumë ajo. E vetmja gjë që kam peng tek shtëpia që kam është që nuk kam një ambient për të pasur një frigorifer ark, për të pasur mundësinë për të ruajtur gjëra, sidomos gjatë verës ku perimet i gjen me çmim shumë të mirë. Po edhe janë më të shishme. Sa zili kam ata të cilët kanë mundësinë të kenë frigorifera ark, frigorifera ngrirës. E do një ambient më vete, vetëm për atë punë. Atëherë jemi. Bukur. Jemi. Kemi mozzarellën e prerë. Do gatuaje për vete, Genti? Në qoftë se Për veten? do duhet gatuaj vetëm për vete? Po patjetër. Patjetër që po. Vetëm unë për to gatuaj për vete. Patjetër që po. Jo, përgjithsisht jam operativ. Pra, gatuaj gjë të shpejt. Përgjithsisht jam operativ. Nuk hallakatem shumë në termin që të filloj të bëj gatime të çuditshme, operativ sa më shpejt sepse është çështje kohe. Atëherë, për të gjithë ju miqtë e food lovers, makaronat i kemi gati. Ai që të vrasëm këtu. Ja. Unë kam bërë prosciutto, kam bërë një punë fantastike. E kam... Pra me ullint edhe me prosciutton e ke tani. Po i preve të gjitha më pu. Tani gëzuar S'po të ndjek dot. Ja, kaq ishte. Na u mor shpirti. Gjithmonë në action, gjithmonë në vrap, për nuk të arrit dot. Tani është vetëm montim. Tani vetëm për t'i miksuar, për t'i përzier. Kështu. Dhe shikojeni pak ngjyrat. Jeshile, bardhë, verdhë, kuqe. Gjitha stinat i kemi. Patjetër. Kështu që ti
Ti mund t'i hedhësh sa të duash, si të duash, qa do lloj prosciutto të duash. To t'ja hedhim? Po. Po, shikojni pak ngjyrat. Ngjyrat që ka ky gatim. Ngjyrat që ka ky gatim. Fantastik. Fatikisht unë do doja të kisha një tas më të madh. Kemi dhe një më të madh. Na sill një tas më të madh. Kemi një tas më të madh. Ah, super tas i madh. Do këtë? Atë metalikun. Këtë metalikun. Ja këtë metalikun. Që të kemi mundësinë t'i përzijem tamam. Unë kam bërë, receta ishte për 2 porcione, po unë kam një staf tu përpara. Kam një staf tu përpara i cili me zish po pret apo jo. Po apo jo. Po apo jo. Po. Krip t'jem? Dhe Po, unë po i hedh. po na jep po ti provoj. Okej, do majmë pagure me ujë afër. Dhe i hedhim bizelet dhe kungujt të cilët janë ftohur. Ja. Tani trazojmë teta me një lug, me 2 lug të mëdha. Gjigande lug? Ja. Lug gjigande. Kjo ka një aromë. Urdhra. Ja. Pa ju liri hoda? Do ja hedhëm tani. Ja, po të shikoni ngjyrat që ka kjo janë fantastike. Urdhëro. Ishte zgjedhja e duhur tani që po e shoh. Se në fillim më duk shumë e thjeshtë. Hajde tash. Ka ngjyrat mrekullueshme. Tani. Që nga vërtet. Duke qenë që jem mjeshtre në prerje, Wow, po. me dorë më coto pak borzilok. Më thash se do t'i linim kështu këto gjethet plota. Po të duash leri gjethet plota, po. Apo ja lëm vetëm sipër ato të Me dorë dekorit? njerëz, borzilokun me dorë. Jo me thik, me dorë. Ja. Në të sobza kështu si. Mirë në shku? Super. Ja, Mardeta, ka qishte. Po, pra, po. Tani po ta kishe pasur mendjen në mësim. Ja, maja, se kaq e mbajmën, do ne mbajmën kaq. Ja. Që ti do ishe bërë një super shef, këtë nuk e vura ndyshimun. Ta kam që të tregoj një sekret, për pak do isha bërë shef. Kjo nuk do të thotë që nuk mund të bëhesh. Për pak do isha bërë shef, sepse kur mbarova klasën e 8 ishte akoma regjimi komunist. Dhe atëherë kishe. Edhe Lezhë ka pas një shkollë turizmi shumë të mirë, që siç ka vazhdon ta ketë edhe sot, shkollën profesionale. Po, e ka shumë të mirë dhe ka shefa kuzhine shumë të mirë, profesionist vërtet, edhe njerëz shumë të mirë, megjithatë të cilët marrin përsipër të mësojnë dhe brezin e ri. Edhe unë për këtë i përgëzoj shumë. Çfarë unë ka? Borziloku tani jep tjetër qasje. Ti mban një dasëm me gatuar. Ti më përpara. Ti qesh, po kam bërë një dasëm. E ke bërë vërtet? Po, kam bërë dasmën e djalit Dajës, sepse u de shefi kuzhinës edhe na praktisi në moment fundit. Dasma e Gonit, djalit Dajës tim, u de shefi kuzhinës, shef kuzhine, një kuzhinje që kishin gjetur ata. Dhe ne e marrim vesh vetëm 3-4 orë përpara dasmës që ai nuk vjen. Dhe ka qenë një nga netet e mia më stresuese në jetë. U futa unë, mamaja ime, motra, gocat e Gjithë për të bërë dasma. Po se dasma nuk është problemi gatimit, problemi është prerja e mishit. Pra ai shefi që vjen herë duhet presi mishin me porcione, se janë e kupton është e kuptojmë këtë gatimin kështu po. Ka qenë një natë Ardeta që do ta kujtoj gjatë, domthonë një lodhje, njerëzit do vinin. Para sa vitesh i bia? Kanë kaluar ca vite, pa atëherë kanë qenë Se do të kuptoj sa impenjative ishte ajo menuja që do bënit. Po ishte romsteku, ai mishi që bën ato patatet e skuqura, po sallata që duhet bërë, rostoja, e kupto gjendin pra. Dhe morëm vesh moment fundit të gjë dhe ishte një stres i jashtëzakonshëm. Ja dolëm sigurisht me sukses, ai sa mundëm. Tesh pas kam ngel pa martuar ai. Do unë nuk e kam, jo, problemi është unë ajo dasëm s'maj mend asgjë. Ka njerëzit foto, video, unë di që e kam kaluar në kuzhinë. Ishte te kazanat. Më dhimbse shumë mamaja ime, sa mamaja ime ishte edhe halla e madhe. Që i takonte të priste njerëzit. Ndërkohë halla e madhe ishte duke skuq patatet. Të ishte valle. Kjo është gati. Kësa i hodhe vajti apo jo? I hodha. Pse i hodhe prap ti? Jo. Kjo është gati.
Kjo është gati. Ja njerëz. Ja, po shpjata, vjen ti. Duhet ta... Do ta ham. Po, Kjo nuk është recetë, ja. Kjo është gati. Po bëhet çik bukur, pra bëhet çik bukur. Për këtë s'më ke mua. Unë nuk bëj pjata për TikTok dhe Instagram. Unë bëj pjata sa është porcioni? Mjesht. Po është i yti hidhe dhe ca? Po ku e di ti sa? Unë mund ta ham të nxerë. Më va, se këtu të tregojmë dhe sa të hashmit kenjen. Okej, mjafton. Kjo është e jotja. Okej, po le të themi. Le të themi. Që po ta thoja pak më përpara, në fund të klasës 8, në periudhën e komunizmit ti merri një drejtim profesional, pra mund të shkoje në një shkollë profesionale, ose mund të vazhdoje gjimnazin e përgjithshëm që ishte... Dhe unë zgjodha kuzhinën. E zgjodha kuzhinën, por vendin tim e zuri vajza një drejtori... Se atëherë ishte me vende? Vajza një drejtori të njohur në Lezhë, mori vendin për kuzhinën dhe shkolla kuzhinës ishte në Tiranë. Ishte në... Dhe unë nuk e mora dhe vazhdova gjimnazin e përgjithshëm. Pastaj përfundova në Akademinë e Arteve për aktor. Do me thënë, ti po të ishe Story of my life. Në kuzhinë ti... Do isha një shef kuzhine sot. Do isha shok i ngushtë me Alfredin e Rapsodi. Unë jam shok i ngushtë prapë edhe me atë, po. Do isha me restorantin tim. Po rrugtimi yti i aktrimit pastaj që histori më vete, apo jo? Ajo është histori më vete dhe meriton një puntat të dytë, rikthimi. Meriton tavolin, meriton... Jemi? Jemi, po. Këto dy pjata? Po. Po priti edhe me çik borsilok kështu për ta bërë më të bukur apo? Patjetër. Nuk e di, si ka dalë? Mirë? Shumë bukur është. Një foto për TikTok? Shumë bukur është. Që kam mjaft. Tash vetëm jam duhet të shikoj pamjet e kamerave të sigurisë sa kripi ka hetë ardhe dhe sa vaj ulliri gjatë periudhës që unë flisja. Sa vetëm ato kam bërë. Shtoj vaj, shtoj krip. Shtoj uj, shtoj mjell, edhe ja go bë. Ja. Kemi? Po dra. E kemi, nuk e di do me thënë. E kemi. Ja, dhe qarë i të vërtetës. Faleminderit shumë, Arteta. Faleminderit shumë. Ju na këshilloni ta mbajmë përparsen apo ta heqim? Ne do ta heqim përparsen se e mbaruam impenimin e kuzhinës. Okej. Nuk mendoj që do bëjmë pjesë, nuk na duhet. Shumë faleminderit. Ja pra. Përparsen tënde të food lovers kemi këtu. Unë do marrë këtë që ishte që e kam përdorur. Ti e ke me kështu edhe i ke vënë e ke shënuar. Ka dënën time tashmë ajo dhe s'mund ta... Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Krip të duhet këndi? Prap krip? Okej. Krip ose nuk i da. Kurios për burët në veshka, po nesër. Si prap krip, s'kam... Krip ose nuk i dajme. Ati da shoj që e ke shumë qef kripën. Po, thjesht e kam qef, po. Po vërtet? Unë kam kohë që i ha gjërat pa krip fare. Unë përpiqem që Dhe sa... kur i ha gjërat pa krip fare, do që kanë krip gjërat. Sepse ti mësohesh ndryshe, por unë s'po mësohem dot me pak krip. Duhet ta heqësh. Po mësohem shot. Po ja ta shohim tani. Qa kemi bërë? Qa ke bërë, në fakt? Po që ke bërë, mo që ke Unë bërë bërë. si lëgën e hodha, e të kripën. Vërtej humorit dhe kuzhinës, vërtej shumë kënaqësi që të kem në Food Lovers. Edhe për mua ishte kënaqësi, kisha shumë kohë që nuk merrja pjesë në një emision gatimi. Më riktheve emocione dhe kujtime shumë bukur për periudhën e trimut, ku unë kam bërë një emision të gjatë, një emision në cilin jam argëtuar shumë. Shumë njerëz e shohin nga jashtë sikur ishte lodhje, por unë jam argëtuar shumë me të ftuar të mrekullueshëm. Se ti e ke shinuar. Gatuanim si të çmendur, edhe vetë televizioni krijoi kushtet optimale në një kuzhinë të mirëfillt me gjitha mjetet. Edhe ishte e periudhë që unë e kam shijuar shumë. Kushtet ti krijon vallënda në sa. Jo, mua më pëlqen ambienti, që një ambient shumë interesant, ambient shumë interesant. Më pëlqen shumë fakti që Shqipëria të ndryshon në këtë aspekt. Në aspektin e gastronomisë së mirë, eksperimentimit në kuzhinë, e gjetjes shijeve të reja. Pra ne ishim, unë e mbaj mend sepse mosha më lejon të mbaj mend periudhën kur shqiptarët arrakostën e flatin.
Pra duket pak si e pabesueshme, por njerëzit në Shëngjin kur u binte një arragost të madhe në rrjeta, mishin e saj e flakin dhe e mbanin në shkuallin për zbukurim në bufet. E kjo është vërtet, kalamarat hidheshin, karkalecat hidheshin, pra përgjithsisht konsumonin qefullin, levrekun. Dhe mu pëlqen tashmë që në Shqipëri mund gjesh gatimet krudo të peshkut të jashtëzakonshme. Nuk i gjen as në Greqi. Është e vërtetë. Më pëlqen shumë që Shqipëria po fillon produktet janë fantastike, po fillon të zbulojë shije të reja dhe edhe konsumatori shqiptar ka filluar të bëhet shumë kërkues. Pra të bëhet kërkues edhe të ketë tendencë për të marrë produktin më të mirë punshëm. Sepse ne jemi një popull që mësojmë shumë shpejt, në fakt, avancojmë shumë shpejt. Edhe kapëm ritmin me Europën. Tani për një dolëm shumë vonë. Për një seri ngjarje shfatkeqe ne provuam banane 94 për herë të parë. Por kjo nuk do të thotë që ne ishim një popull i pakultivuar dhe i pakulturuar. Ne ishim ai popull që shikonim Raimunon, shikonim Sanrenon, dëgjonin Celentanon, Ninën, pra. Dhe sapo na u dha rasti ne patëm një hapje krahas në një kulturë mesdhetare, e cila të them që deri në arri si kostum në arri shumë mirë. Kjo tradita mesdhetare e gatimeve. Po shikosh, nuk është se ndryshojnë shumë gatimet e shtëpisë të Italisë me të Greqisë, me të Shqipërisë. Pra ka ato nënat shqiptare në gjitha këto treva, po ta shikosh kanë të njëjtën logjik në kuzhinë. Pra kanë të njëjtën logjik të përgatitjes gjërave. Dhe mua kjo gjë më pëlqen. Ta thash unë jam pritur me gjyshe, me nënën time, nëndaljen time, e cila bonte një palë fasule të ziera nga dalë 7 orë, 8 orë. Pra, do të thonë kishin kohë për të gatuar, për një gatim të mirë me pastërman e tyre të mrekullueshme. Kështu që unë sot e kësaj dite i kam në kokë këto aromat e shtëpisë, aromat e gatimit të tyre, aromat e ajo soba që ishte atje në cep. Me ato gatimet e brumit që bënin, me kulaçe, me pyrekun, me ëmbëlsirat. Vërtet shumë, po përdor një fjalë tuaj rudimentale, shumë të thjeshta, shumë por definitivisht shumë të mira. Dhe unë kam qenë një djalë i cili kam qenë shumë kurioz për sa i përket gatimit. Mama ime më thoshte shpesh që më rri afër në momentet kur gatuar në krije, dhe kisha si thirrje. Edhe falenderoj Zotin sepse kam pasur mundësi të rri edhe afër tyre. Kam kujtime shumë bukura me gjyshen, me nëndajën time, me gjyshen e anëvrapit. Kam kujtime shumë bukura me mamën time. Sot e kësaj dite bashkë gatuajmë kur ulemi. Kemi mundësi, kemi një marrëdhënie shumë të mirë. Edhe kuzhina është vendi ku na takon dhe flasim. Pra, diskutojmë, më bën vrejtje mua për gatimin, i bëjmë vrejtje për gatimin. Fillomi zirni kush e ka bërë më të mirë. Shiko, ta thash pa, shumë gjëra kanë ndryshuar. Kanë qenë dikur tavat e mrekullueshme, po tavat herë çoj në dorë ke furra dhe t'i jepte një copë amarin ti e mban mund shumë. Të jepte një copë amarin ai furtarit, thoshte shkon në shtëpi dhe ktheu mas 4 orësh. Dhe ti duhet ta ruaj atë amarinën se mund ngatrojë tava. Mund merrje tavën e dikujt tjetër. Këto janë kujtime shumë bukura që unë kam nga fëmijëria. Ka qenë një furtar me Xhaviti. Që një furrë e vjetër e madhe, por unë si fëmijë i vogël e duhej një gjë shumë misterioze, frikshme, kupton, me 40-50 tava që futeshin, thosha si marrin të gjitha këto. Si e vërtet si më. Atë etiketë, pra dikush sillte baklava, dikush sillte te pul që kishte gjetur me patate, se atëherë vera sidomos glon, se në verë vinin edhe perimet, kupton, vinin edhe këto gatime. Kishte më tepër mundësi për të bërë tava, pjata. Janë të gjitha kujtime që unë i kam memorie shumë të forta. Dhe më vjen shumë keq që fëmijët sot nuk kanë mundësi të përjetojnë këto lloj shijesh, këto lloj nuhatjesh, ka të bëjë me nuhatjen, ka të bëjë me aromat, ka të bëjë me përsa fëmijët tanë thonë se gjuna të shkrenë. Jo, unë nuk mendoj që unë mendoj që ne kemi pasur një fëmijëri shumë të bukur, nuk ja kam zili as kërkuj fëmijërinë time, të them drejtën. Kemi pasur një fëmijëri të mrekullueshme, unë kam pasur një fëmijëri me aventura, me bredhje, me nga më të rrezikshme, nga të habitshme, nga të çuditshme, bredhje nëpër male, nëpër pemë, nëpër kodra, nëpër lumej, duke rrezikuar, e kupton, duke kështu që nuk ja kam, domethënë, kështu që nuk është asgjë që të bën Danieli ty me atë që i bëhet i mamas edhe babait tënd. Ne ishim Tom Sawyerat, ne ishim një brez që realisht e përjetuam Tom Sawyerin brenda vetes tonë. Pra, ishim shumë aventurier, ishim shumë rebel në këtë. Po le të themi pak të profesionit. Që është që burrë që i dashur për jo vetëm për mua, por për gjithë kombin tonë. Le të themi pak te komedia. Unë kam bërë gjithmonë që jo sa herë frekuentojmë shfaqjet e tua, por që shoh që në rrjetet sociale ku ju publikoni
biletat në harkun kohor të një ore, biletat janë Ka dhe janë kesur out. biletat. Sounds Nuk është vajon shiten. Kështu që ti je ndër të paktët komedian që vërtet gjitha shfaqjet e tua janë sold out. Okej, faleminderit shumë për komplimentin, do t'rregom shumë modest. A është kënaqësi e madhe kjo dhe bekim që ti e ndjen apo ndjen atë përgjegjësinë e madhe që të gjithë me zor presin të të shohin? Jam i bekuar, jam i lumtur, po e shijoj shumë këtë fazë. Është një fazë ku unë po luaj si çmendur dhe po arktohem shumë edhe po kënaqem shumë, po bëj komedi, po bëjmë. Jam pjesë e disa komedive mrekullueshme me grupin e të njerëzve që po punoj, ku mund të përfshin Dri Çobanin, Andja Xhumën, Tani Mamin, Rudina Dembacën, Triada Dervishin, Olta Takun, pra një grup njerëz të cilët unë kam vendosur punoj gjatë me ta. Është një fazë ku komedia Një sinergji të papar. kemi një dëshirë shumë madhe për të punuar me njëri tjetrin. Dhe faktikisht kjo ka filluar që te komedia Boing, stewardesat e cila u dha për gati 200 herë. Do të isha pyes, nuk e di ka qenë shfaqja më Ajo ishte një shfaqje e cila larta. pati ne e bëm edhe film. Publiku e dashuron, publiku shqiptar e dashuron komedinë. Publiku shqiptar vjen i përgatitur për qenë pjesë e komedisë. Dhe një nga gjërat që unë shijoj më shumë gjatë bërjes së komedisë është komunikimi me publikun. Pra unë e kam thyer murin e 4 dhe komunikoj shumë shpesh me publikun. Ka aktorë të cilët të vjetër, të cilët më quajnë si defektimin, po unë nuk është se vrasë në se nuk kam ecur kurrë me formula. Pra nuk kam ecur kurrë me formulë matematikore. Kam ecur gjithmonë me impuls. Dhe i kam shijuar komeditë, e shijoj punën që bën, publiku vjen dhe fakti që publiku del nga salla super i lumtur, super i relaksuar, me një energji pozitive, për mua kjo është një gjë shumë e madhe. Faleminderit Zotit, Universit, si doni ju, unë po punoj fort, kam pasur shkutjet e mia, jo për ju që theva këmbën, tjere, bla, këto aventurat e mia, për aventurat e Gentit, për Shqipëri. Patashën të rast. Por që kjo është një fazë që unë jam duke punuar si çmendur. Nga njerë them po punoj më tepër se ç'duhet, por nga njerë them po bëj atë që duhet. Do kaloj edhe kjo, do kaloj. Pra, unë i shoh kolegët e mi që vinë dhe ulin në ritmin avash avash. Frika ime më e madhe është që mos filloj bëm shumë dembele dhe pastaj filloj refuzoj punë dhe filloj bëm jo me qef në skenë. Pra, kur arrin që ti bësh shfaqje për hajt se po bëj një shfaqje. Unë nuk jam akoma në këtë fazë. Do mundohem ta shtyj sa më gjatë, do më vijë dhe mua, pa diskutim se ka ardhur gjithë. Por unë po mundohem ta shtyj sa më gjatë që tjetër. Ti flet shumë pak për veten dhe njerëzit dinë shumë pak për te asaj çfarë është Genti si komedian. Kalojmë te pyetja tjetër. Është pjesa jote më e bukur e ditës, atë me cilën me zor e pret. Pjesa kur unë ulem edhe pushoj, po në kuptimin e plot fjalës. Pra në kuptimin e plot fjalës pushoj. Pra qetësohet truri, qetësohet gjithë adrenalina ditës. Dhe është një pjesë shumë e bukur unë kur shtëpia bien qetësira, ato demacia, fëmijët flën, e kupton dhe unë kam mundësi të shoh me shumë vëmendje 8 minuta nga seriali im i preferuar. Po vetëm 8 minuta. Se pastaj blackout, pra një serial i cili mund të ketë 8 puntata mund të shkon mesatërisht 8 muaj për ta parë, nga 7 minuta çdo. Por ka një fazë, nuk e di jam kupton, ka një fazë, ka një moment kur shtëpia bien qetësi, pra bie macja reatohet, fëmijët flën, pra fillon asgjë. Ai është një moment jo se jam vetëm, por është momenti kur realisht është i vetmi moment kur unë kam kohë të merrem pak me veten time. Atë 7 minutë. Atë 7 minutë që të mendoj për gjërat, sepse realisht kam hyrë në një vorbull çmendurie me kurset e fëmijëve, me provat e stërgjatura, me punën, bla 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 bla, sa them kanë çfarë po bën. Domthon nga njerë të duket vetja sikur ke hyrë në një ciklon, ke hyrë në një vorbull të madh dhe ti ke dëshirë të dalësh mirë, po kështu është jeta frenetike e Tiranës, kështu është jeta që bëjmë, jeta që kemi zgjedhur për bërë. Dhe unë lut Zotin që të jem korrekt mendërisht, i shëndetshëm mendërisht për ta shijuar momenti kur do dalë triumfator me atë fashën që ja dole të dalësh nga kjo valle e madhe që kemi hyrë. Është një fazë që mua e shijoj shumë atë.
po argëtohem shumë, po shijoj shumë fëmijët e mi, po shijoj shumë bashkëshortën time, jetën time, macen, qenin, pushimet. Gjërat e vogla, aq sa i kam. Sepse dhe sa mirë që jetë konshient e mira nuk do. Se ndonjëherë ne kuptojmë të mbasi ka ikur. E di janë shumë të bukura 8 ditë në Spanjë, por kam vetëm 2. Dhe ato 2 mundohem të shijoj. Pra nuk kam ecur kur me logjikën si kam 8 ditë. Apo sikur ti kisha, jo, kam shijuar këtë që kam. Jam falendërues universit, gjithësi Zotit, kujt doni ju, vërini emrin që doni ju, sepse më ka bekuar me një jetë shumë të mirë. Do thonë është 6 fish për te pritshmërive që kisha për jetën time kur isha ai djalë i ri në Shëngjin ose në Lezhë për të ardhmen time, si e kisha projektuar unë të ardhmen time në vitet, po marr isha në vitin 89 në bankat e shkollës dhe mendoja si do jem në 2020-ën. Jam definitivisht 6 herë më mirë nga që isha projektuar në atë kohë. Jam i bekuar. Kështu që po e shijoj. Jam një 48 vjeçar që po e shijoj. E nesër është mister. E sotshme është dhuratë. S'kemi pse ta mendojmë, kështu që është gëzuar. Sotshme është dhuratë. Gëzuar. Kush është pjesa më e vështirë të qenit Gentian Zenelaj? Të jesh Gentian Zenelaj. Se di se mund t'jetë, nuk kam qenë ndonjëherë. Ne mundohemi të jemi, shpeshherë mundohemi të jemi ata që duan njerëzit që ne jemi. Për qenë politikisht korrekt, për qenë korrekt me shoqërinë, korrekt. Edhe unë kam momentet e mia kur dua tiki. Të marr motorin tim të tiki. Mos flas me asnjëri, mos përshëndes asnjëri, por duhet përshëndesësh njerëz. Pra duhet jesh prezant. Skafandra duhet të ndihmojë ty goxha me këtë pjesë. Të ndihmon skafandra, po nuk mund ta marrësh gjithkohën skafandrën në lokal, do pish kafe. Se fut një pip këtu. Pi kafe me pip. Pra këto janë ato momentin kur duhet iki. Për shkak të punës me stopin. Këtë gjë e përjeton edhe kolegu im sa një kohë. Njerëzit bëhen nganjëherë invadent, bëhen sepse sigurisht kanë hall, nuk kuptoj. Për njëri që ka hall, ka hall. Një njeri që ka hedh alarmin sos në qiell nuk hyn fare në logjik. Ai po mbytet. Ai thjesht shikon edhe Ai po mbytet. Ai është një anije që po mbytet dhe nuk ka logjik. Në këtë aspekt unë mundohem të jem shumë mirë kuptues. Mirë po nganjëherë këta njerëz duke kuptojnë që sikur 6 persona t'ju takosh gjatë ditës, ti ke marrë problemet e 6 njerëzve. Dhe i kokën tënde është një re e zezë që ti e merr me vete kudo, pra nganjëherë duket vetja si fantoci me atren e vet që e shoqëron kudo. Pra. Ka momente kur lodhem, por kjo është jeta që kemi zgjedhur Argeta. Kjo është jeta që kemi zgjedhur, ky rol na ra, duhet luajtur deri në fund, duhet të jesh prezant deri në fund, të japësh energjinë e dur dhe të mundosh ta kryesh këtë gjë sa më mirë të jetë mundur për përshëndetjen finale që është ku mbyllet perdja fundit dhe të ikim nga kjo jetë me ballin lart se në jetën tjetër nuk e di se ç'do jetë. Mund të jemi ullizi prerë një pomodorini me ngjyrë të intense. Çfarë të mungon më shumë ti nga diçka që ke patur dikur dhe sot nuk e ke më luksin ta kesh? Koha. Qoftë për efekte e kohë, qoftë për efektin penjimesh. Koha, o zot sa kohë kam pasur. Atëherë 35 vjeç kisha shumë kohë. Kisha shumë kohë. Unë kam qenë rastësisht, unë kam ardhur rastësisht në këtë profesion. Pra u rreshtuan ca yje në qiell atë ditë. U vendos që unë fija në Tiranë, që më mbushën mendjen, që erdha këtu, që gjeta një punë kamarier, pastaj fillova të jetoj në një dhomë, një tavan që pikonte. Pra, ca yje në qiell rreshtuan që isha këtu dhe kur në botë nuk do ta kisha imagjinuar jetën time të tillë. Por gjëja që më merr malli më shumë është koha, më merr malli shumë për detin. Për shembull, nëse ka një gjë që unë e kam përjetuar mangësinë në jetën time është deti. Pra unë kur jam afër detit, ndoshta edhe jam rritur në Shëngjin, është mënyra si jam rritur, kripa, unë kam krip në trup, ti e merr, unë e kam. Protesto kripi. Unë e shoh vetëm kur jam afër detit, unë bëhem tjetër njeri. Ka një ndodh një fenomen i çuditshëm brenda meje. Harrohem fare zhytjet e mia, peshkimi në New York. Edhe është një fazë që unë e shijoj shumë, po thuaj se çdo fundjavë kur është koha mirë ose e keq, pak rëndësi ka.
E shqipja dhe fëmijët i ke përfshirë shumë. Po se e kanë marrë edhe ato, se duke parë se sa shumë e duan këtë gjë, unë jam i lumtur që të dy fëmijët e mi zhyten shumë mirë. Vajza tani ka filluar të kërkojë edhe rrobat për të zhytur dhe dimrit në mua. Edhe nuk do t'ja mohoj, sigurisht do ta marr me vete, siç ka marrë Danieli. Edhe më pëlqen fakti që e duan detin. Deti është një, për mua është një forcë e jashtëzakonshme, deti është një çudi e madhe, është një, nuk e di, energjia që më transmeton është më qetëson shumë, më thjeshton shumë. Kjo është fjala e duhur. Në afër detit unë bëhem shumë i thjeshtë. Jo në kuptimin që tu jam mendje madh, po më thjeshtohen gjërat. Pra bëhem si ai gatimi me 3 asortimente. I thjeshtë, pa komplikime, pa mendime të thella, pa këto postulatet e shisheve dhe kështu që nëse jeta të përplasi tallë, ikën fashitën gjitha këto dhe kthehen në njëri siç kanë qenë përpara se të ndodhte kjo bima në kokë që ishte bëu aktor dhe ndiq famën, pra ai Genti Krudo, Genti i dikurshëm. Genti pa përpunuar. Kujti detyrohesh për Gentin që je sot? Kujti ndjesh mirënjohës mëse? Kushtë ka frymëzuar ty për të qenë këtu ku je sot? Frymëzime ka shumë, por do doja të falenderoja publikisht personin që më hodhi litarin në momentin ku kisha hedhur sinjalin SOS. Ky person është profesori i dashur Mario Vashiku. Ka shumë njerëz që dua të falenderoj jetën time dhe të bëj nuk le rast pa i falendëruar, të cilët kush më pak kush më shumë kanë ndihmuar në këtë që unë jam sot. Por atë ditë kur unë konkurrova në Akademinë e Arteve, tek dera ishin 300 konkurrentë. Pra unë kam gjetur një miting në Akademinë e Arteve, 300 konkurrentë, dhe në komision ishte Kasio Çaushi, ishte Petrit Malaj, Gjesh Prevazi, Elvira Diamanti, që e falenderoj publikisht. Një dashuri e vërtet. Dhe mes këtyre ishte edhe një burr me mustaqe, shumë simpatik, shumë fisnik, profesorin i arshëm Mario Vashiku. Pra ishte personi që do merrte kursin që vinte në 1997. Dhe shpesh në jetën time them po sikur në atë moment ai njeri të thoshte nuk e dua këtë djalë. Ai shikonte shumë i menduar, bënte një gest që ai e ka vetën që përkonte pak mustaqet, mendueshëm, pra nëse të tjerët bënin pyetje, ai ishte personi që foli më pak në të gjithë. Pra realisht ai po më studionte. Unë nuk e di se çfarë mund të ketë parë profesor Mario, që unë isha një djalë i ardhur nga Shëngjini, pas një lloj kulture teatrore. Çfarë pjesë bëre audicion? Si një amator i vërtet, mora 2 monologjet më të vështira të njerëzimit. Mora aktin e dytë, skena e dytë të Hamletit, një llok në betoni që e mora me vete, sigurisht i punua në mënyrë më patetike të mundshme, më para pasqyresh, me ato pritmat, ato ulje në gjymë, ato shpërthime, një gjokë shumë skandaloz. Por mendoj që Mario, profesori im i dashur, në atë moment ka parë një djalë i cili vinte nga Shëngjini në 97-ën me një dëshirë shumë të madhe për të shpëtuar. Kështu që isha një djalë i cili kishte zgjatur një dorë ndime, edhe viti ishte shumë i vështirë. Shumë shokët mi nuk jetojnë më për shkak të 97-s. Shumë miqtë mi vendosen të largohen përfundimisht. Unë vendosa të ri. Dhe ky zotëri, për cilin unë ngre një dolli, gëzuar profesor Mario, Profesor Mario, vendosi të mos zgjaste dorë. Mua dhe 15 studentëve të tjerë. Në vitin 97. Ndërkohë që realisht dekanati po diskutonte mos merrnin fare studentë atë vit. Sepse ishte periudha e 97-s, ku nuk e dihej se ç'do bëhej. Nuk dihej se ç'do ndodhte, ishte një çmenduri. Për fatin tonë të madh, ky si profesor bashkë me profesorët e tjerë të Akademisë së Arteve, që unë gjej rastin t'i falenderoj gjithë. Punuan shumë fort me ne, ne ishim ca copa guri në kuptimin simbolik të fjalës. Të gjithë kjo 15 qashtë vazhdon të jetë akoma bindshëm sot në... Po janë definitivisht, jo se janë kursi im, po më lër ta them me zot lart, ishim kursi më i mirë ever. Juhu. Këtë e keni vërtetuar. Kam Olta Dakun, Marino Hanasin, Vin Belerin, Eriona Kakelin, Egla Cenon, Anila Muçaj, unë, pra jemi një plejad, kjo plejada e 97-s të ardhur nga një krizë shumë e madhe sociale që ndodhi dhe për fatin tonë të madh me ndihmën e profesor Marios, profesor Altinit, gjithë profesorëve që kemi pasur,
Petrit Malaj, Gjim Gjepa, Piromani deri diku vitin e parë, patëm mundësinë të krijonim një grupim shumë të mirë aktorësh dhe për fatin tonë gjithë sot janë sukses. Kush më shumë, kush më pak, kush më lart, kush më jemi gjithë realizuar. Këtu po them, keni qenë një dorë e mirë në ndoshta në vendin e duhur dhe u kalitëm në Qelikun dhe në Barutin e 97. Kjo justifikon suksesin tuaj. Nga Portokallia në 2XL, nga teatri në Stop, kush ka qenë sfida më e madhe Gjitha janë sfida. Gjitha këtyre lëvizjeve. Gjitha janë sfida. Unë jam një frikacak e paparë deri në moment që dele para. Të gjitha kanë qenë sfida. Portokallia një sfidë e paparë. Apartamenti 2XL unë kam qarë si një çmendur mos puntatës parë. Unë kam qarë, nuk di, një nga shërim, po qarje. Stopi po ashtu, qa thuja më sa i mirë. Pra, gjitha janë sfida, gjitha janë shumë i afërt. Margji dështimit me suksesin janë shumë afër njëri tjetrit, i ndanë vetëm një fije shumë e hollë. Kemi pasur fat, kam pasur dhe kam kolegë të mrekullueshëm. Definitivisht jam djali që them që pa ato s'do isha bërë. Kështu që falenderim për gjithë ata. Sikur ti nuk i ke fare këto lloj problemesh. Do me thënë, mua më duket sikur ti e ke një stamp këto që ndeza të Chelsea, unë nuk shoh asnjë lloj gjë nga këto. Unë jam një frikacak shumë i madh, unë kam pasiguri shumë të mëdha, kam dyshje shumë të mëdha. Më dyshje dhe më treshje. Kështu që e gjitha është një frikë shumë e madhe. Por siç më thoja kolegët i kam pas të mrekullueshëm, Juli, Sajmiri Ermali, Turi Hysko, Lisa Kujovska, Eglen Lakrori, gjithë Romir Zalla, Vin Beleri, kolegë me cilët unë kam bërë punë të mrekullueshme dhe ma beson, nuk ka aktor me ty pare në mund kokë që thotë se ne jemi pjesë e një trupe të mrekullueshme. Unë besoj shumë ke energjia. Unë besoj shumë tek energjia që transmetojnë. Ne në fundit thellë jemi antena që transmetojnë një energji, transmetojnë një sinjal. Kështu që jam munduar gjithmonë të punoj me njerëz që kanë një energji shumë të mirë. Edhe jam i lumtur që i kam pas këto njerëz në jetën time, kush më shumë, kush më pak, kush më influencë. S'ka rëndësi, për mua ka qenë një kënaqësi shumë e madhe të punoj me ta. Kush ka qenë komediani që ty të frymëzoi ose ti e kuptove që thirrja jote është e komedia? Një komedian italian, Giorgio Panariello, i cili bënte stand-up, unë qeshja shumë atë. Madje unë kam bërë një eksperiment akademik, kam bërë një provim me një monolog të atij. Unë bile u bë pak rrëmuj atëherë në dekanat, sepse për dekanatin ishte e papranueshme që të bësh provimin e fjalës artistike me një monolog stand-up. Mirë po, unë i dhash një kundërpërgjigje arrogante, të pamenduar, të pa edukat, që i thash, po s'jeni lodhur duke dëgjuar monologjet e Molierit vit për vit. Sigurisht ata janë lodhur duke dëgjuar, po duhet i dëgjojnë këto monologje, sepse nuk është çështja ke personazhi, është çështja ke gjuha që përdoret. Dhe unë bëra këtë monologun si të vrasësh vampirat, ishte një sarkazëm, ironi për filmat horror. U bë pak rrëmuj në dekanat, sigurisht dekani i shkollës më tha ç'ishte kjo që bëre. Po nuk ka qenë hera e parë, së bashku me Lulzim Zeqen ne kemi bërë një eksperiment tjetër në udhëheqjen e profesorit nderuar Ndërçim Xhepa, kemi bërë një provim fjalëristike poezito erotike të Kiço Thomas Spirit. Unë kam pas gjithmonë qejf të eksperimentoj, pra kam pas qejf të provokoj drejtimet, ta ngacmoj pak situatën, të turbulloj pak ujërat. Edhe ka qenë një fazë që edhe profesorët ishin më trima. Edhe profesorët rrishin shumë afër me ne. Nuk është çështja të rish afër të pish kafe me studentin, ishin afër me ne në mendim. Pra ne me profesorët bënim biseda shumë të gjata. Me profesor Altini, me profesor Marion, me profesor Çim Xhepën, me Mira Gjatën, me të ndjerin Guliem Radoja. Pra bisedat ishin shumë të gjata. Andon Qesarin, Vangjush Furxhi. Pra, biseda të gjata për artin, për teatrin, se profesori një farë formë është mentori jot. Pra, unë gjithmonë e kam thënë që profesorët tanë na morën blloqe guri, graniti, pa e ditur se çka ka brenda të fshehur. Kështu ndodh me një skulptor. Ai e merr një blok graniti dhe nuk e di çfarë skulpture ka brenda. Çfarë do gjej? Dhe ata këtë bën me ne. Punuan me shumë kujdes, me shumë dashuri, me shumë përkushtim, me rroga qesharake. Leo ta them, qesharake. Dhe nxorën artista, kush më shumë, kush më pak, nxorën njerëz të cilët sot janë në skenat shqiptare, janë në ekranet shqiptare, pothuajse çdo ditë. Kush është ajo skena që ty të ka përfshirë
Totalisht. Që ke gjetur veten dhe ke thënë ky jam unë, edhe në skenë, edhe në jetë. duke patur kaq shumë role. Shiko, unë mendoj që ekziston një legjendë urbane, sigurisht ka role, ka krye role. Ka Hamlet, ka Macbeth, ka Richard III, ka nuk e di. Krye role. Arturo Ui. Unë nuk i kam luajtur këto role. Për zgjedhjen time, për zgjedhjet e që në cika. Unë e kam parë më tepër si një arktim këtë gjë. Nga një herë unë mendoj që njeriu nuk duhet të mendoj kaq shumë dhe s'duhet të... Do të thonë është një komedi, e gjitha është një komedi e madhe. Është një komedi hyjnore e madhe. Mos ta marrim kaq seriozisht, sepse nga që më pëlqen shumë fizika, astronomia, kur hapet ai plani i madh dhe tregon se sa jemi ne në gjithë këtë rrugën e qumshtit, ti tash ti me këtë mendim me dramën e Hamletit në kokë, ti je kështu që në këtë komedi të madhe hyjnore, njerëz le traktohemi sa më shumë, të pijmë një gotë verë të mirë, të rrimë me shoqëri të mirë, ta mbyllim këtë ekuacionin ton tjetës edhe të vazhdojmë sepse po vjen dikush tjetër që e ka radhë mbrapa nesh për të hyrë në skenë. Nuk mund ta majmë gjithmonë spotlightin ne. Se do ishte një arrogancë dhe mendimaci e madhe që ti ke dalë spotlight tash dhe ti do ta mbash forever. Asgjë nuk zgjat gjithmonë. Nëse ka një gjë që më pëlqen shumë nga historia është që komandantët e mëdhenj romak kur hynin triumfator në Rom, që i hidhin petale. Ke parasysh filmin Gladiatori që i hidhin petale triumfator që kishte fituar fushatën Abisinis ai dhe vinte ai madhështor, ti nuk e di, po mbrapa kishin një njeri i cili paguhej për t'i thënë kujdes, jemi thjesht të vdekshëm. Ja përmendte. Pra mu kjo është një nga gjërat më të bukura që kam dëgjuar ndonjëherë. Që i thoshte, kujdes, jemi thjesht të vdekshëm. We are mortals. E kupton pra, Genti mbaron shfaqjen, përshëndet, mbyllet perdja dhe fillon puna për një shfaqje ku hyn një aktor tjetër kryesor apo jo kryesor. Kështu që çështja është ta shijojmë sa më shumë këtë kohë që kemi, e cila është një përce në krahasim me me universin dhe me kohën që ndodh rreth vesh. Doja të thoja kur i heq Genti të gjitha titujt, aktor, prezantues, e ke bërë dhe prezantuesi. Ishni, ju lutem të gjithë. Komedian. Gjitha spaletat. Edhe doja të thoja çfarë mbetet Genti kur e gjitha këto, po prapë mendoj që ti mbetesh një komedian i lindur. Çfarë do që të heqësh? Sa do doja që shqiptarët. Çfarë do? Sa do Lëkura doja që që shqiptarët ta kuptonin më të vërtet fjalën komedian. Sepse shqiptarët, përgjithsisht shqiptarët, nuk dinë të bëjnë dallimin e komedianit, humoristit me shakaxhiun, pra komedian është një fjalë shumë e madhe, pra për mua do ishte medalja, ke parasysh te Pinoku Bulkthi që merret medaljen që e Zana Blu, që është ndrit, pra për mua do ishte termi komedian të ma vendosin, nëse do arri një ditë ta marrë këtë titull, do ishte titulli honorific më i madh. Komedianët janë njerëzit më të mrekullueshëm që mund të ekzistojnë, janë njerëz me pasion shumë të madh, me të vetëndjerë qytetar. Janë njerëz të cilët brenda tyre kanë një revolucion të vogël që po zhvillohet gjatë gjithë kohës, kështu që termi komedian nuk e di a do ta fitoj ndonjëherë. Po për shembull po marr rastin e Florit, i cili po kandidon për kryetar bashkie. Që i thoshin, po ti e komedian o Flori, ç'të duhet ajo punë? Dhe unë thoj me vetin, o zot, ku ma gjen? E kupton? Ja, pra ky është momenti, e kupton, pra sepse unë kam një respekt jashtëzakonshëm për termin komedian. Komedian është një njeri i cili ka përcen para gjykimit, ka përcen limitet, kufijtë, e kupton diferencat, dallimet, racizmin. Nëse arrin bësh komedianin i ke bërë të gjitha. Je në një nivel superior dhe sa do doja që shqiptarët fillojnë ta kuptojnë që disa njerëz në Shqipëri, duke mos më përfshirë mua, ndoshta ka ardhur koha që ti konsiderojnë në të vërtetë si komedian. Në fund të ditës kur i ke bërë gjithë për të qeshur, çfarë bën Genti për të qeshur? Nuk i bëj gjithë për të qeshur. Jo. Ka njerëz që i mërzit shumë. Po drejt që mori unë për fatin tim të keq kam brenda me një koshere të madhe me grerza e cila nuk pushon nga mëngjesi deri në darkë. Just lë rehat, just një moment. Kjo është arsye pse unë bëj atë punë që bëj. Nuk mund ta bëj këtë punë një njeri i cili s'ka asgjë brenda vetes vet. Pra është një boshllëk. Pasja një koshere, një koshere, sa i mirë një koshere, gjithë to çunat që merren me këtë punë
gazetarin investigativ, prezantuesit e këtyre emisionit, duke pasur një koshere që gumzhin gjatë gjithë kohës, nuk të lë gjallë. Dhe sigurisht në këtë punë ka dhe njerëz që i mërzisin për shkak të punës. Kështu që nuk është se bëj gjithmonë për qeshur. Unë po flas për komedianin, vazhdoj të flas për komedianin. Komediani, pra këtë po të qaroj që komediani është një qenie komplekse e cila doja të dija për shembull mua më vijnë shpesh herë mesazhe nga njerëz që thonë aman vetëm ti mos më kput në batut. Dhe unë e kuptoj që ka ardhur momenti që batuta është mbi sulmin, pra batuta është shigjet e vogël, por shumë e hidhur. Sarkazma është një armë e jashtëzakonshme. Sarkazma është një popull fillon dhe ecën përpara kur fillon dhe bën humor me problemet e veta. Ky është i vetmi moment që një popull ecë përpara. Kështu që sarkazmi, ironia, therse janë gjëra që unë i dashuroj. Janë armët e mia. Ato janë armë, me ato unë i bëj betejat. Unë nuk kam nevojë, nuk kam qef të bëj monologje politike, të bëj trakte politike, të bëj postulate politike. Kjo është forma ime për të luftuar. Kjo është llogoria ime, kjo është pushka ime. Kjo është beteja ime. Unë po e bëj timen. Dhe nëse gjithë shqiptarët fillojnë funksionojnë si qelizat e një trupi, ku gjithë secili bën detyrën e vet, atëherë ne kthehemi në një organizëm shumë të madh reagues dhe gjërat definitivisht shkojnë më mirë. Ty kush të bën për të qeshur? Sa duash. Sa duash. Unë jam tip që shikoj shumë stand-up comedy, shikoj shumë skena funny, skena për të qeshur, se po përdor fjalë tuaj. Më bën shumë gjëra për të qeshur, më pëlqejnë shumë batutat me nën kuptim, pra batutat që ti ke parë shfaqjet e mia. Ka ca batuta që unë i përdor për qefin tim, që e di që qeshin vetëm 3 vet. Nuk ka lumturi më të madhe me mua kur bëj një batut dhe qeshin 3-4 vet, 5 vet, 10 vet në sallë. Se ato janë batuta që unë i dua shumë. Edhe i kam shumë qef. Edhe këto përgjithsisht ky lloj humori më bën shumë për qeshur. Humori i cili është me nën tekst, humori britanik për shembull. Që është me nën tekst, është humori inteligjent, humori i cili të bën ty të mendosh, ore pse e tha ky këtë gjë? Të mendosh pak më. Pse e tha ky këtë gjë? E kupton? Tutje. E kam shumë qef. Por më bën për qeshur e gjithë Shqipëria. Kjo. E gjithë Shqipëria është një. Kjo s'kam diskutim. E gjithë Shqipëria është një. Nuk di, është një numër i madh humori me shumë personazhe. Politika shqiptare më bën shumë për qeshur, shumë. Po për qeshur, po kështu për qeshur me hidhërim të qeshurat me hidhërim. Përgjithsisht kur përplaste komodina gishtin e vogël të këmbës. Ajo lloj e qeshur. Do të që përplas gishtin që vjen edhe qash edhe qeshësh. Ajo është të tillë ndjesi më shkakton politika në Shqipëri. Ose kur vret gjuri, do të thonë që është një kështu ndjesi. Gëzuar. Kemi ardhur te një pyetje që ne konsiderojmë pak më speciale se tjerat. Kodi kasafortës. Sa le kem gjep. Duhet ta zgjedhësh me të zgjedhur. Po, sigurisht. Të zgjedh tapën e shishës apo? Di që ti e ke shumë qef këtë. Po këta me shoca. Mesazh, pyetësor me sa? 10 pyetje. Unë po e mbush njërë që ti jam e sigurt. Duhet ta zgjedh një nga këto. Ta zgjedh një nga këto. Po, kujt i bie 10. Është e vërtetë. Intervista kaq ishte, kështu që mund ta mbyll. Sekondë. Me të afërtit nuk jemi mirë. Cila është gënjeshtra më e bukur që ke thënë ndonjëherë? Vetes. Se kemi përcaktuar. Gënjeshtra më e bukur që i kam thënë ndonjëherë vetes është Gent, ke kohë të dobësohesh. Është gënjeshtra më e bukur që e them vetes, domethënë. Edhe përdor këtë shprehje gjithmonë që një udhtim që fillon gjithmonë me një hap, përveç dietës time. Për dietën time duhen 200 hapa, kështu që gënjeshtra. Gënjeshtra duhen. Ka momente ku ndoshta ka pak momente ku ndoshta vërtetës duhet thënë. Së mund dëmtoj njerëz, po le të rrim te gënjeshtrat e bardha. To të bukurat pra. Kështu që kjo për shkakun që ja them vetes time është më e bukur në botë. Që do filloj palestrën nesër.
Po janë bërë si ato pubet në Angli që thotë tomorrow free. Përsa ai që ti shkon nesër më thotë tomorrow free. Palestra fillon të hënën. Pas kemi kohë deri 2 ditë. Kështu që, do ta piu këtë tani? Ti do ta pish për shefin tënd, se do ta pi edhe unë. Por jo, unë do të pi Kam time. respekt. Po ku e ke ja? Unë kam gotën time. Ky episod u mundësua nga Fix Pikal dhe Shkrela Olive Oil.